Surja Ez-Zuhruf, Mekase, 89 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. Ha, mim, betohem në librin e qartë. Në të vërtet, ne e kemi shpalur Kurani në gjuhën arabe për ta kuptuar ju, e ai është te ne, në librin kryesor, Leuhi Mahfudh, i lartësuar dhe plot urtësi. Ata tërheqin për kujtimin Kuranin prej jush, nga që jeni popull i shfrenuar? Sa profetu dërguam ne, breznive të më parshme, por sa herë që u vinte atyre ndonjë profet, ata talëshin me të. Prandaj ne i shkatëruam ata, edhe pse ishim më të fuqishëm se këta, paganët e Mekës. Kështu pra është shembulli i popujve të lashtë. Nëse ti i pyet ata, kush i ka krijuar qiejt dhe tokën? Ata, me siguri, do të thonë, ato i ka krijuar i plotfuqishmi dhe i gjithdijshmi. Ai që ju a ka bërë tokën djep dhe ka krijuar për ju rrugë në të që të arrini atje ku synoni. Ai që prej qiellit zbret ujë me mas e nëpërmjet tij ngjall tokën e vdekur. Kështu do të ngriheni dhe ju prej varreve. Ai që ka krijuar çifte për çdo lloj krijese, që ka bërë anije e kafsh që ti shaloni e të mbaheni fort mbi to, e pastaj ti kujtoni dhuntit e Zotit tuaj dhe të thoni: qoftë lavdëruar ai që i nënshtroi këto për ne, se vetë ne këto nuk mund t'i kishim nën pushtet, dhe ne me siguri do të kthehemi te Zoti ynë. Ata i kanë quajtur si pjesë të tij disa prej robërve të tij. Me të vërtet njeriu është mohues i hapët. Vall, prej krijesave të veta ai të zgjedh vajza e juve t'ju dhuroj djem? Kur ndonjërit nga ata merr lajmin e mirë për lindjen e asaj që ja veshin të gjithë mëshirëshmit, si pjesë e tij, ati i nxihet fytyra dhe pikëllohet. Vall, a është ajo që rritet në stoli dhe e pafuqishme për të kundërshtuar diçka që mund t'i vishet Allahut si pjesë e tij? Engjëjt, të cilët janë robrit e të gjithë mëshirëshmit, ata i bëjnë për femra. A mos vallë ata kanë qenë të pranishëm gjatë krijimit të tyre? Dëshmia e tyre do të shënohet dhe ata do të përgjigjen për atë shpifje. Dhe ata thonë, si kur të kishte dashur i gjithë mëshirëshmi, ne nuk do t'i kishim adhuruar ata. Ata nuk din as gjë për këtë. Ata vetëm gënjejnë. Vallë, a u kemi dhënë ne atyre libër para ti, Kuranit, të cilit ata janë përmbajtur? Jo, por ata thonë, ne i kemi gjetur etërit tanë në këtë fe dhe ne po ndjekim gjurmët e tyre. Po ashtu në çdo vend që ne kemi dërguar para lajmërues, para teje, pasanikët e atij vendi thonin, ne i kemi gjetur etërit tanë në këtë fe dhe po ndjekim gjurmët e tyre. Çdo i dërguar thoshte, po sikur unë t'ju kem sjell një fe më të ndriçuar se ajo e të parve tuaj. Ata thonin, ne e mohojmë mesazhin me të cilën jeni dërguar. Atëherë ne hakmerrëshim kundër atyre, prandaj shiko si ka qenë përfundimi i fe mohuesve. Kujto kur Ibrahimi i tha të Atit dhe popullit të tij, në të vërtetë, unë i urrej dhe s'kam të bëj fare me ato që adhuroni ju në vend të atij që më ka krijuar dhe i cili do të më udhëzoj në rrugën e drejtë. Ai e bëri këtë fjalë të përhershme të pasardhësit e tij, me qëllim që ata të kthehen vazhdimisht tek Allahu. Kurse unë i lash të kënaqen këta dhe etrit e tyre, derisa u erdhi e vërteta, Kurani dhe i dërguari që ua bëri të qarta.
Por, kur u erdhi e vërteta, ata thanë, kjo është magji dhe ne sigurisht që këtë nuk e besojmë. Si kur ti kishte zbritur ky Kur'an ndo një njeriu të madh prej njerit nga këto dy qytete. Val, a mos janë ata që endajnë mëshiren e Zotit tënd? Jemi ne ata që u andajmë njerëzve mjetet e jetesës në këtë botë, duke i ngritur në shkallë disa më lartë mbi të tjerët, me qëllim që disa t'u shërbejnë të tjerëve. Mëshira e Zotit tënd është më e mirë nga ajo që grumbullojnë ata. Dhe si kur njerëzit të mos ishin një bashkësi mohuesish, ne do t'i bënim prej argjendi çatit e shtëpive të atyre që nuk besojnë në të gjithë mëshirëshmin, madje edhe shkallët në për të cilat ngjiten, edhe dyert e shtëpive të tyre, edhe divanet në të cilat mbështeten, dhe do t'u jepnim stoli prej ari. Por të gjitha këto janë vetëm kënaqësi të kësaj jete, kurse jeta tjetër te Zoti yt është për punë drejtë të qëruhen nga gjunahet dhe nga dënimi i Allahut. Ati që shmanget nga këshilla e të gjithë mëshirëshmit, Kurani, ne do t'ja caktojmë një djalë që do t'i bëhet shok i pandashëm. Në të vërtet, djajt i shmangin jo besimtarët nga rruga e drejtë, ndonë se ata mendojnë se janë të udhëzuar drejtë. Dhe kur të vinte ne, jo besimtari, do t'i thotë djalit që e kishte shok, asi kur të kishte qenë largësia midis meje dhe teje, sa ajo mes lindjes e perëndimit, sa shoki keq pas ke qenë ti. Atyre do t'u thuhet, nuk do t'ju bëj dobi pendimi juve sot, sepse ju u larguat nga e vërteta dhe humbët. Me të vërtet, ju jeni pjestar në dënim. Val, a mos ti do të bësh të dëgjoj i shurdhëri dhe të udhëzosh të verbrin dhe atë që është në humbje të qartë? Edhe si kur të marrim ty, ne me siguri do të hakmerrimi ndaj tyre në jetën tjetër, ose do të të tregojmë atë çka u kemi premtuar atyre. Ne jemi vërtet të plot fuqishëm mbi ta. Andaj, përmbaju fort asaj që të është shpallur ty, sepse ti në të vërtet je në rrugën e drejtë. Pa dyshim që Kurani është për kujtesë për ty dhe popullin tënd. E ju do të pyeteni. Pyeti të dërguarit tanë që i kemi nisur para teje, a mos kemi urdhëruar ne që të adhurohen zotat të tjerë, përveç të gjithë mëshirëshmit? Ne dërgua Musajn me shenja tona te faraoni dhe paria e tij, dhe ai tha, unë jam i dërguar i Zotit të botëve. Kur ai u solli atyre shenja tona, ata filluan t'i përqeshin ato. Çdo shenjë që ne u tregonim atyre ishte më e madhe se ajo para saj. Prandaj ne i dënonim ata me ndëshkim që të ktheheshin në rrugën e drejtë. Ata i thoshin Musajt, o magjistar, lutju Zotit tënd për ne ashtu sipas beslidhjes tënde me atë, sepse ne do të kthehemi në rrugë të drejtë. Por sapo u alargonim dënimin, ata e shkelnin premtimin. Dhe faraoni i thërriste popullit të vet. O populli im, vall, a nuk më përket mua sundimi i Egjiptit dhe i këtyre lumenjve që rrjedhin pranë meje? A nuk shihni? Vall, a nuk jam unë më i mirë se ky i mirë, i cili mezi mund të shprehet? Përse nuk i janë dhënë atij byzylyk ari? Përse nuk kanë ardhur bashkë me të engjëjt? Kështu, ai e mashtroi popullin e vet. Ata ju nënshtruan atij sepse ishin vërtet një popull i pabindur. E kur na zëmruan, ne u hakmorëm ndaj tyre dhe i fundosëm të gjithë. Ne i bëm ata shembull dhe mësim për popujt e mëvonshëm. Kur u sol si shembull i biri Merjemes, Isaj, a.s., populli yt o Muhammed, me njëherë nisi të qesh duke thënë, a janë më të mirë idhujtan apo ai?
Ata ta paraqesin këtë shembull vetëm për shkak se duan të hahen, sepse janë popull grindavec. Isai ishte vetëm një rob, të cilit ne i dhuruam profeci dhe e bëm shembull për bijt e Izraelit. Sikur të duam ne, do t'ju shkatëronim dhe në vendin tuaj do të bënim engjëj që do t'ju trashëgonin në tokë. Në të vërtet, Isai është shenjë e orës së kiametit, në ardhjen e të cilës mos dyshoni kurse si. Pra ndiqmëni mua, kjo është rruga e drejtë. Le të mos ju shmangë kurse si djalli, ai është vërtet armiku juaj i hapët. E kur Isai soli provat e qarta, tha: ju kam sjell urtësin, profecin, dhe do t'ju shpjegoj disa gjëra për të cilat nuk po pajtoheni. Andaj, friksojoni Allahut dhe bindëmuni mua. Pa dyshim, Allahu është Zoti im dhe Zoti juaj. Andaj adhuroni vetëm atë. Kjo është rruga e drejtë. E megjithatë, sektet e ndryshme patën kundërshtimi midis tyre. Mirë ata që kanë bërë pa drejtësi për dënimin e ditës së dhëmshme. A mos presin ata diçka tjetër përveç orës së kiametit, që do t'u vijë pa pritmas e pa e ndjer fare? Atë ditë miqt do të bëhen armiq të njëri tjetrit përveç të drejtëve që e kanë pasur frikë Allahun. Allahu do t'u thot: o robërit e mi, për ju sot nuk ka frikë dhe as që do të pikëlloheni. Ju që keni besuar shpallje tona dhe keni qenë musliman, hyni në xhenet të gëzuar, ju dhe bashkëshortet tuaja, ku do t'ju shërbehet me pjata dhe gota prej ari. Aty do të ketë çfar t'ju dojë shpirti dhe gjithçka që ta kënaq syrin, dhe atje do të qëndroni për gjithmonë. Ja, ky është xheneti që ju është dhënë në trashëgim për atë që keni bërë. Aty do të keni fruta të shumëllojshme prej të cilave do të hani. Sa për punë mbrapshtët, pa dyshim që ata do të qëndrojnë për herë në dënimin e xhehenemit. Ai dënim nuk do t'u lehtësohet atyre e kurfar shpresë për shpëtim nuk do të kenë. Ne atyre nuk u bëm pa drejtësi, por ata vet i bën keq vetvetes. Ata do të thrasin: o Malik, më mirë le të na vdes Zoti yt. Ndërsa ai do të thot: ju do të qëndroni për herë aty. Tashmë ne ju kemi sjell të vërtetën, por shumica prej jush e urren të vërtetën. Nëse ata kurdisin kurthe, edhe ne do t'u ngrem kurthe. Vallë, a mos kujtojnë ata se ne nuk i dëgjojmë fjalet e tyre tinzare dhe bisedat e tyre të fshehta? Pa dyshim, ne dëgjojmë, ndërsa të dërguarit tan, engjëj, që janë pranë tyre, shënojnë. Thua ju, o Muhammed, sikur i gjithë mëshirshmi të kishte birë, unë do t'i isha i pari që do t'a adhuroja atë. Qofti lartësuar Zoti i qijeve dhe i tokës, Zoti i fronit nga ajo që fari veshin ati. Lëri ata të flasin marrëzi dhe le të argëtohen derisa të takojnë ditën që u është premtuar. Ai është i vetmi Zot i vërtet në qiell dhe i vetmi Zot i vërtet në tokë. Ai është i urtë dhe i gjithdijshëm. Qoftë i lartësuar në lavdi ai, të cilit i përket pushteti i qiejve dhe i tokës dhe gjithçka që gjendet mes tyre. Vetëm ai ka dijeni mbi orën e kiametit, dhe tek ai do të ktheheni. Ata që u adhuruan në vend të Allahut nuk do të mund të ndërmjetësojnë për askënd, përveç atyre që dëshmuan për të vërtetën dhe e din mirë se s'ka Zot tjetër të vërtet
veç Allahut. Nëse i pyet ata se kush i ka krijuar, me siguri që ata do të thonë, Allahu. Atëherë, përse largohen prej ti? I dërguari thot, o Zoti im, ky është një popull që nuk beson. Largohu prej tyre, o Muhammed, dhe thua ju, paqe, ata së shpejti do ta marrin vesh.